Përkujtohet 3 vjetori ndarjes nga jeta e fotografit të mirënjohur Korçar, Dimitraj Bellavoda, në Galerinë e Arteve Van Gjush Mio në Korçë, u çel një ekspozitë me punimet më të mira të fotografit. Në kujtim të punës së përkryer artistike të Bellavodës, u përzgjodhën 75 fotografi më të mira të shkrepura nga aparati i artistit. Dimitri Bellavoda është vazhduesi i një tradite të dokumentimit dhe paraqitjes artistike të qytetit të Korçës përmes artit të fotografisë, ku kanë dhënë kontributin e tyre mjaft mishtra të tjerë, midis tyre dhe mësuesi të gjithëve Kristaj Sotiri. Fotografit e kësaj ekspozite, si dhe ato të fondit privat, përbëjnë një pasuri për kulturën e qytetit tonë. Familjarët e kujton me dashuri Bellavodën, duke thënë se aparati fotografik ishte i pandar nga duart e tij që në fëmijëri. Besoj çdo kush nga ju e ka një foto Bellavoda në shtëpinë e tij. Ne ndihemi krenar për baban ton dhe jam e sigur që dhe ai ka qenë krenar për familjen e tij. Gjyshi nuk e fotografon të momentin. Ai e krijonte atë. Besoj se bashkojni me mendimin tim se veç këtyre fotove që do keni mundësi të shikoni, secilit prej nesh që kemi patur mundësi dhe rast të fotografohemi prej këtij, na ka lënë një dhuratë të veçantë, fragmente nga jeta të cilat nuk kthehen. Dhe një këshill ma thoshte shpesh: Lorena, ke foto në celular, në laptop, gjeneratës së re, një këshill gjithashtu. Nëpërmjet meje duhet patjetër që ti stamponi, sepse janë kujtime që nuk kthehen dhe janë të papërsëritshme. Kjo ishte ekspozita e parë pas ndarjes nga jeta e fotografit Dimitraj Bellavoda, i cili gjatë jetës së tij realizoi foto që do të mbeten gjatë në kujtesën e qindra korçarëve.